E njësur seansa parlamentare, ndjekim bashkë. Proces verbalit të seancës plenare të datës 19 shtator 2024, njoftime, diskutime për çështjet evidentuara nga zgjedhësit. Fillojmë me çështjet sipas rendit të ditës. Miratimi i proces verbalit të seancës të datës 19 shtator 2024. Satrim. Proces verbalin e keni marrë në rrugë elektronike. Ka ndonjë deputet vretje? Miratohet. Në kuvend është depozituar një projekt ligj nga Këshilli i Ministrave. Sa burr që je, flamur. Një projekt ligj nga Këshilli i Ministrave. Titullin e aktit të depozituar e gjeni në sistemin këtu në sall, ndërsa materialet në sistemin i Parlament dhe në faqen e kuvendit në internet. Ju njoftoj se me shkresën numër 6427 datë 27/9/2024 të prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të juridiksionit të përgjithshëm Tiranë është dërguar urdhri për ekzekutimin e vendimit numër 2900 datë 18/12/2019 të gjykatës së rrethit gjyqësor Tiranë, i cili ka marrë formë të prerë më 26/9/2024 për të dënuarin Ervin Bujar Saljani, si dhe kopje të vendimit. Në lidhje me njoftimin për urdhrin ekzekutimit të vendimit penal për deputetin zotin Saljani, pasi mora opinionin e shërbimit legislativ pra kuvendit, sqaroj se rregulloria e kuvendit të Republikës Shqipërisë në nenin 13 të saj nuk parashikon mbledhjen e këshillit për rregulloren mandatit dhe imunitetit në rastet kur mandati i deputetit mbaron për shkak të vendimit me dënimit me vendim gjyqësor të formës prerë. Në këtë rast, neni 71.2 shkronja dhe i kushtetutës gjenë zbatim të drejtë për drejtë. Sa më sipër, njoftoj vakancën e krijuar për shkak të zbatimit të vendimit penal të formës së prerë ndaj zotit Ervin Saljani dhe të bëhet njoftimi për katës pranë KQZ-s. Vazhdojmë me çështjet e rendit të ditës. Diskutime për çështjet evidentuara nga zgjedhësit. Referuar neni 41 të rregullores, neni i cili disiplinon veprimtarinë parlamentare, java e 4 kalendarike është në dispozicion të deputetëve dhe grupeve parlamentare për njohjen e zgjedhësve me punimet e kuvendit dhe për trajtimin e problemeve që kanë zgjedhësit në qarqe dhe zonat zgjedhore. Kuvendi zhvillon punime në seancë plenare për diskutimin e çështjeve të evidentuara nga zgjedhësit pas ditën e ditës së hënë që pason javën me veprimtari njohëse me zgjedhësit. Referuar neni 41, seanca plenare zhvillohet për jo më shumë se 4 orë, ku koha e diskutimeve ndahet në mënyrë të barabartë mes shumicës dhe pakicës, duke marrë parasysh edhe deputetët e pavarur ose deputetin jashtë grupeve parlamentare. Koha e diskutimit brenda shumicës ose pakicës ndahet për sa është mundur në proporcion me madhësinë e grupeve në numrin e deputetëve të pavarur ose deputetëve jashtë grupeve parlamentare. Filloj me listën e diskutimeve të deputetve të regjistruar, fjallën e ka zonja Bilali. Nderuar kryetar e kuvendit, nderuar deputet, nderuar qytetar, kjo është seanca që çdo familje shqiptare pret për të diskutuar problemet që shqetësojnë sot familjet në gjithë Shqipërinë dhe për të informuar se çfarë po bëjnë përfaqësuesit e qytetarve, pra deputet, për t'i përcjell këto shqetësime tek qeveria. Kam vendosur që fjalën sot t'ja dedikoj arsimit profesional në qarkun Shkodër, jo rastësisht,
duke qënë se sot është afati fundit i regjistrimeve, por edhe sepse Shkodra ka një specifik që e bënd të dalushme dhe krenare edhe në frontin e dijes aplikuar. Qarku Shkodrë përfaqësohet me 5 shkollat tila, ku veqoj fillimisht shkollën Hamdi Bushati, e njohur për degën e hotelerit turizmit, një nga shkollat përfituse këtë vit me financimin e Ministrisë Ekonomisë, Kulturës dhe Inovacionit në përmjet aktit normativ të bugjetit. Është shkollë specifike sepse ka më shumë se sa 100 biznese partnere dhe numëron plot 19 të vetëpunësuar ose e thënë ndryshe të rinj që kanë hapur bizneset e tyre dhe punësojnë jo vetëm veten, por edhe të rinj të tjerë. Ka nisur me incidentet e përplasje kjo seancë parlamentare, teksa duken deputetët e Partisë Demokratike dhe jo vetëm ndodhen jashtë sallës parlamentit, pra në oborr ku kanë hedhur karriget e tyre. Do të lidhem me kolegun Osman Staffa tani për të na raportuar se çfarë do të ndodhë më tej me këta deputetë të opozitës, Partisë Demokratike dhe jo vetëm. Osman, jemi së bashku në transmetim të drejtë për drejtë, çfarë po ndodh aty në oborrin e parlamentit? Shohim që të gjitha karriget e tyre janë hedhur jashtë. Po çdo deputet i opozitës me nisjen e seancës pati disa përplasje, madje edhe tentativa për të gjuajtur drejt kryetares kuvendit në shenjë revolte në lidhje me atë çfarë ka ndodhur me deputetin e Partisë Demokratike Ervin Saljani. Më pas, në momentin që seanca dhe kryeparlamentari Elisa Spiropale ishte duke mbajtur fjalën e hapjes, e po lexonte gjithashtu edhe ndërprerjen e mandatit të deputetit Ervin Saljani, deputetët e Partisë Demokratike të grupit parlamentar vendosën që të merrnin karriget e tyre në mënyrë të tillë që të nxirrin ato jashtë seancës së kuvendit. I kanë hedhur jashtë, pra në hyrje të sallave plenare të karriget e tyre dhe janë të vendosur në këtë lloj forme deputetët e Partisë Demokratike duke rrethuar karriget e tyre dhe duke theksuar se tashmë pra nuk kanë vend pra karriget e tyre në kuvendin e Shqipërisë për shkakun se ky parlament sipas tyre ka rënë sa ko një deputet i Partisë Demokratike është pra është në burg duke vuajtur një dënim që sipas tyre është i një dënim, atëherë mes apo kuptoj do i vjet zjarri këtyre karrikeve të deputetëve të opozitës. Është një moment i fundit kur pra po i vendoset zjarri, po i vendoset zjarri karrikeve. Po karrikeve të deputetëve të opozitës është duke u vënë zjarri janë deputetët e Partisë Demokratike të cilët do i vënë zjarrin karrikeve të tyre. Nuk ka ndodhur ndonjëherë më parë ky akt i parlamentarëve ta në 34 vite, por vendimi i gjykatës së apelit ka acaruar së tepërmi deputetet e Partisë Demokratike dhe tashmë zjarri, po tashmë zjarri i është vendosur. Ne farë të tjekim karriget tona, ne nuk jemi këtu për karriget tona, jemi këtu për të mbrojt interesin publik. Mbrojtja interesit publik është shëndëruar në rrezik për cilin do që denoncon lidhjet kriminale mes Edi Ramës dhe krimit organizuar. E provoi i pari kryetari i Partisë Demokratike, lideri i opozitës Sali Berisha, që ka prej një viti në arrest shtëpie për shkak se ka vendosur që në mënyrë të vërtet përballet me regjimin e Edi Ramës. I dyti ishte nën kryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Denoncoi lidhjet e familjes mafioze Xhafaj me krimin organizuar, me trafikun ndërkombëtar të narkotikëve. Dhe po e vuan sot prej 3 ditësh, në vend që ishte në bankën e parë të sallës plenare, prej 3 ditësh është në burgun e Fierrit. Prandaj dhe karriget tona janë të qytetarëve, Edi Rama ka djegur parlamentin, ne dorëzojmë karriget tona duke i djegur ne të parë, sepse nuk jemi këtu për veten tonë, jemi për qytetarët dhe për interesin publik. Jo, djegja e mandateve dhe dorëzimi mandateve e bëri njërë kush e bëri dhe ishte shmangje nga beteja. Ne nuk shmangemi nga beteja, do na kemë përbal në gjdo moment, do na kemë përbal në gjdo moment, do na kemë përbal në gjdo moment me regjimin kriminal të Edi Ramës në me cilin do që vendosë të tentoj të mbylli gojën opozitës, të mbylli gojën qytetarëve, të mbylli gojën vërtetës. Si do vazhdojmë? E vërteta nuk i mbyllet dot
goja. Si do vazhdojmë kisha, faleminderit. Djegës karrikeve. Po jeni këtu, do jeni edhe këtu. Duket se flakët kanë dalësh kontrollit, pra atëherë ishte ky komunikimi që pati Gazmend Bardhi Ina, karriket e deputetëve tashmë janë nën flak, deputetët e Partisë Demokratike pra vendosën që të janë deputetët tani të cilët janë duke tentuar të pengojnë gardën Republikës, se cila po shuan flakët e zjarrit është në situatë të cilat është në vijim. Mund të ndikoj pastaj. Ndërko që nga nga tjetër disa deputet janë futur për sëri në salën e kuvendit, dhe duhet kuptuar dhe aty se cila ka qenë arsye e tyre, ndërko që garda Republikës ka ndërhyrë me fikset e zjarrit për të fikur zjarrin i cili ishte ndezur të para parlamentit të Shqipërisë. Ishte një situatë ku Gazmend Bardhi deklaroi se dorëzojnë karriget e tyre, duke i djegur pasi sipas tyre nuk ka më legjitimitet ky kuvend i Republikës së Shqipërisë i cili ka lejuar dhe ka Osman, se lutem dëgjojmë pak çfarë thotë brenda parlamentit, të lutem. Vetëm një moment. Ju tërheq vëmendjen. Në bazë të nenit 64.1 të rregullores bëj vretje. Në bazë të nenit 64.2 të rregullores ju heq të drejtën e fjalës. Ju tërheq vëmendjen, ju lutem uluni në vendjet tuaja. Po jepni shembullin më të keq për të gjithë qytetarët që ju shohin. Kuvendi i Shqipërisë nuk ka asnjë lidhje me vendimet e gjykatave. As për deputetët tan, as për deputetët tuaj, as për ministra tan, as për ministra tuaj, për askënd. Ju lutem tregoni të arsyshëm dhe uluni në vendet tuaja. Kuvendi i Shqipërisë nuk ka asnjë lidhje me vendimet e gjykatave. Po, zoti Peleshi, keni kërkuar fjallën. E nderuar kryetare seancës, duke qenë se seanca nuk mund të vazhdojë në këtë mënyrë, të kërkojmë një pushim. Dakord, me kërkesë të grupit parlamentar të Partisë Socialiste, pushim 10 minuta. 10 minuta pushim nga kjo seancë parlamentare që duket se është kthyer në kaos, brenda po edhe jashtë në oborrin e parlamentit, teksa shohim se janë fikur flakët e karrikeve të djegura të gjithë deputetëve të opozitës, po brenda parlamentit ka konflikte verbale mes deputetëve të opozitës edhe të majorancës. Shohim zotin Peleshi, teksa diskuton me zotin Noka, zotin Paloka dhe të tjerë deputetë të Partisë Demokratike. Është po ashtu zotit Toni Gogu, nuk e dëgjojmë se çfarë diskutohet me styrë, po ashtu jemi në pritje për të rilidhur dhe njëherë me kolegun Osman Stafa nga jashtë parlamentit, teksa qëndrojmë me këto pamje të drejtë për drejtë. Osman, më dëgjon? Jemi këtu për të mbrojtur interesin publik dhe jo për të mbrojtur karriget tona, tha zoti Bardhi pak minuta më parë. Ne dorëzojmë karriget tona, po nuk e kishte fjalën për dorëzimin e mandateve, sepse pati një interes nga ana e gazetarëve teksa u pyet në lidhje me këtë gjë. Kjo seancë parlamentare nisi me debate, janë hedhur sendet forta drejt foltores, incidente dhe përplasje me spalve. E kam Osmanin në lidhje të drejtë për drejtë. Osman, më dëgjon? Ok, presim pak qaste sa të jetë mundur komunikimi me kolegun Osman Stafa, ndërku që shojmë se flakët janë shuar, po karriget e deputetëve të opozitës janë ndjekur tërsisht, pak minuta më herët pam flakët të cilët duke të po dilin jashtë kontrollit, duke kërcënuar edhe hyrin e parlamentit. E kam kolegun Osman Stafa. Osman, 10 minuta pushim nga kjo seancë parlamentare që duke të për herët par pam një akt ndryshe nga herët e tjera të deputetëve të opozitës me djegje në karrikeve të tyre në oborrin e parlamentit. Pak të nderim tani, na nuk ishim parë një akt të tillë që deputetët e një partie politike të kryenin këtë akt të mosbindjes civile, nisur nga një situatë të caktuar. Deputetët e Partisë Demokratike sapo e bën në këto pamje të drejtë për drejta që është duke na ofruar operatorin Ervin Daja, kanë mbetur vetëm tymi, ja sa çfarë pam një zjarr të madh përpara Parlamentit të Republikës së Shqipërisë. Në fakt erdhi si reagim i burgosjes deputetit Ervin Saliani. Ai ka të tretën ditë të cilën është duke vuajtur në burgun e Fierit për një akuzë e cila sipas opozitës është cilësuar e motivuar politikisht dhe akmarrje politike nga kryeministri Edi Rama dhe
ish ministri i Brendshëm Fatmir Xhafaj. Të paktën u desh ndërhyrja e Gardës së Republikës, të cilët me anë të fikseve të zjarrit bën të mundur shurjen e flagëve, ndërkohë që deputetët e Partisë Demokratike shpejtuan përsëri në seancë duke bërë thirrje të ndërpritej seanca pasi sipas deputetëve nuk mund të ketë më normalitet në këtë kuvend. Më pas ishte kërkesa e kreut grupit parlamentar të Partisë Socialiste Niko Peleshi, i cili kërkoi 10 minuta pushim pasi sipas tij në këtë lloj forme nuk mund të niste më seanca. Kamrat u nxorën jashtë pas këtij vendimi të kryetares së kuvendit për 10 minuta pushim dhe po presim që të kalojnë këto 10 minuta që ne të hyjmë përsëri dhe për të parë çfarë do të ndodhë më tej në këtë aksion opozitar të paktim që ka nisur Partia Demokratike, i cili pra ky aksion pritet zbres edhe në teren në datën 7 tetor, dita e hënë, do të zbres në teren ku janë thirrur qytetarët nga gjithë Shqipëria të mblidhen në Tiranë për të bllokuar rrugët e kryeqytetit e më pas për të kërkuar qeverinë teknike, e cila është nga instrumentat kryesorë dhe do jetë themi tema kryesore, fjala kryesore opozitës për të hyrë në zgjedhjet e vitit 2025. Zoti Bardhi u përgjigj se çfarë do të thotë që deputetët dorëzojnë karriget e tyre, pra duke i djegur ditën e sotme, ai u shpreh se nuk bëhet fjalë kurse si për djegje mandateve, është bërë një herë ai gabim, nuk do të bëhet më asnjëherë nga opozita, nga Partia Demokratike, por deklaroi se tashmë ky kuvend e ka humbur legjitimitetin e tij, sa kohë ka çuar në burg një deputet i cili vetëm ka denoncuar, pra ka denoncuar një aferë sipas tyre kriminale që bëi fjalë për vllajin e ish ministrit të Brendshëm Fatmir Xhafaj, i cili më pas sipas sojë këtyre denoncimeve u desh të dorëzohej tek autoritetet italiane ku kishte një dënim prej 7 vitesh e 4 muaj heqje lirie, e më pas ndaj zotit Saljani nisi një proces prej plot 5 vitesh, ku më pas u finalizua për para javën e kaluar me një vit burg nga gjykata e apelit, e cila ashpërsoj tonet dhe tensionet mes opozitës dhe majorancës. Opozita akuzon drejt për drejt kreun e qeveris, majorancën socialiste, ish ministrin e Brendshëm Fatmir Xhafaj për këtë akt, si pas tyre hakmarës politik i pastër, ku një deputet i Republikës Shqipëris i opozitës tashmë ndodhet në burg. Jemi duke pritur rina që të kalojnë dhe 10 minutat pra në momentin që do të nisë përsëri seanca për të kuptuar nëse Partia Demokratike, grupi parlamentar i saj ka ndonjë plan tjetër për të vënë në jetë apo thjesht do tentoj mbylljen e kësaj seance të ditës së sotme. Por e theksoj, siç e thash dhe në lidhjen tonë të mëparshme, kjo lloj skene, kjo lloj situate është e paraherë që ndodh në kuvendin e Shqipërisë, ku deputetët nxjerrin jashtë karriget e tyre të gjithë deputetët të opozitës dhe vendosin që t'u vënë zjarrin. Pra kishin marrë me vete edhe benzinë dhe më pas i vun flakën karrigeve të tyre duke lajmëruar dhe duke paralajmëruar më saktë se betejë mes opozitës dhe majorancës do të jetë e fortë, pasi është lajmëruar se do të jetë një betejë pakthim. E sipas burimeve të mia në për mbledhje të caktuara që janë zhvilluar këto ditë, është theksuar vendosmëria për të çuar përpara aksionin opozitar, mosbindjen civile, dhe kjo do duhet të niste nga ata të cilët janë përfaqësuesit e popullit opozitar, deputetët e grupit parlamentar të Partisë Demokratike, dhe duhet të jepni një sinjal mjaft fort që betejë tyre është e vërtetë, është e sinqertë dhe do duhet çuar përpara me çdo kusht. Dakord Osman, ndërkohë për momentin shkoj tani në lidhje të drejtë për drejtë me kolegun Ergys Gjençaj, i cili ka qenë brenda sallës së parlamentit, ai ka dëgjuar më mirë atë që ne nuk mundëm ta dëgjonim. Ergys, përshëndetje, çfarë ndodhi brenda sallës së parlamentit edhe në ato momente ku ne nuk arritëm të dëgjonim se çfarë diskutohej mes deputetëve të majorancës dhe opozitës? Përshëndetje, në fakt vetëm diskutime që nuk ka pasur në sallë. Nëse ka mundësi pak audion. Po, ka një problem teknik me audion. Vetëm diskutime në... Gjatë seancës së sotme plenare, diskutime nuk kam pasur, sepse ka mbizotruar që në fillim të saj kaosi dhe tensioni. Kaosi dhe tensioni kanë bizotruar në seancën plenare që në nisje të saj, që në momentin kur kryetarja e kuvendit, zonja Elisa Spiro Pali, hyri në salën e kuvendit, deputetët e opozitës, kryu grupit parlamentar demokrat Gazmen Bardhi, i mbështetur nga të gjithë deputetët e opozitës, në tjerë të opozitës, shkuan në foltorën e kuvendit, duke i sulmuar kryetarin e kuvendit dhe majorancën për sa i përket, duke i bërë përgjegjës për sa i përket vendimarrjes së gjykatës së apelit, e cila javën e kaluar vendosi për dënimin me një vit burg të deputetit demokrat Ervin Saljani, madje deputet të opozitës, nisën të morën një karrige, nisën ta shkatronin atë dhe ta godisnin zonjën Spiro Pali me pjesë të karriges, por edhe mjetet të themi sende që i gjenin për momentin
në vendin ku ishin vendosur. Tensioni u shtua më tej edhe në momentin kur zonja Spiropali nisi të lexoj vendimin për sa i përket vendjen në djeni të Parlamentit të Shqipërisë për ndërprerjen e mandatit të deputetit të Partisë Demokratike zotit Ervin Saljani. Deputetët e opozitës morën dhe shkatruan përmbysën foltore në kuvendit dhe nga ky moment nisi dalja e tyre jashtë sallës së Parlamentit duke tërhequr me vete të gjitha karriget të cilët ato e përdorën ulen për Zoti Flamur Noka, jeni përjashtuar nga seanca. Dilni jashtë. Zoti Noka, jeni përjashtuar nga seanca. Zoti Noka, jeni i përjashtuar nga seanca. Ju tërheq edhe një herë vëmendjen. Vërejtje, Zoti Noka, jeni i përjashtuar nga seanca. Jeni i përjashtuar nga seanca. Ju lutem dilni jashtë, jeni i përjashtuar nga seanca. Atëherë, zonja Konomi, deputetët tërhiqen nga fjala. Faleminderit, seanca mbyllet këtu. Dhe shihemi në seancën e radhës. Dhe ju kujtoj deputet që të gjitha aktet tuaja kanë pasoja. Dhe sipas rregullores edhe do të shqyrtohen. Seanca mbyllet, për seancën e radhës do të njoftoheni. Faleminderit. Ndërkohë që shohim se ka një informacion minutave të fundit, ju e dëgjuat zonjën Spiropali, përjashtohet Flamur Noka nga seanca parlamentare. Kam kolegun Osman Stafa tani në lidhje të drejtë për drejtë. Osman, rilidhemi sërish bashk, është përjashtuar zoti Noka nga seanca parlamentare pas një konfrontimi verbal dhe fizik të quajmë kështu mes ti dhe deputetit Petro Koçi për heqjen e mikrofonit. Shohim tani deputetët e opozitës po edhe të majorancës teksa do të lënë sallën e parlamentit duke u larguar. Është përmbyllur gjithçka sot me të gjithë këtë çka pamë e dëgjuam si nga majoranca dhe opozita. Zoti Noka i përjashtuar. Po. Tani të lutem se nuk jemi gati, vetëm 2 sekonda. Po bëni gati tash, unë nuk do të pres një orë. Presim pak çat. Zoti Noka ka të gati në mënyrë që të jap deklaratën e tij për mediat pas përjashtimit në seanca parlamentare. Ndërkohë, teksa presim, zoti Noka, më duhet të rikujtoj edhe njëherë atë se çfarë ndodhi gjatë seancës së sot me parlamentarë. Në nisje pati konfrontime dhe hedhje të sendeve të forta drejt foltores nga ana e deputetëve të opozitës. E ndjekim dhe dëgjojmë zoti Noka. Sulmuar opozitën prej 3 vjetësh i ka vënë flakën demokracisë në Shqipëri. Edi Rama po bën gjithçka për të vënë flakën Shqipërisë për interesa të xhepit tij dhe për interesa të xhepit të obortarëve të tij dhe të qeveritarëve të tij. Ndaj ne jemi këtu për të kryer misionin tonë që na ka kërkuar demokratët dhe populli opozitar. Kemi 3 vjet që Edi Rama na ka hapur luftë. Tentoi të na likuidonte si forcë politike. Dështoi, zgjodhi të arrestoi të burgos politikisht liderin e opozitës dhe tashmë me radhë po i kërcënon me burg liderin e Partisë Lirisë, të Partisë Republikane, ka burgosur nënkryetarin e Partisë Drejtave Njerëzit, Fredi Belerin, dhe tani burgosi Saljanin, nënkryetarin e grupit parlamentar. Pra ai zgjidhje shikon kërcënimin me burg për çdo që denoncon dhe që lufton për interesin publik. Kushdo që nxjerr të palarat e vjedhjeve të korrupsionit, të drogës, të lidhjeve me krimin organizuar, Edi Ramës ka një përgjigje, kërcënohet me burg. Ne jemi të vendosur të mos ndalojmë, ne nuk stepemi të harroj Edi Rama që mund të blokoj opozitën, që mund të likuidoj opozitën dhe mund të intimidoj opozitën. Opozita është në ball sot të aksionit që kemi nisur, do të jetë ditën e hënë në ora 6 në ball të aksionit qytetar, pandalim kundër këtij regjimi.
Shqiptarët nuk meritojnë një narkoregjim. Shqiptarët meritojnë një qeveri të denjë. Ata që përfaqësojnë sot qeverinë nuk janë të denjë për qeverisë shqiptare, ata janë të denjë për qeverisur mafien, sepse janë pjesë e ty saj, janë të denjë për qeverisë krimin organizuar, janë të denjë për të vjedhur, sepse ky është misioni tyre. Po për qeverisë shqiptare jo, sepse Shqipëria nuk i meriton. Ne do t'i dalim zot këtij vendi, do t'i dalim zot demokracisë. Të hendën dhe çdo të hëndë, çdo të hendë që do të ketë parlament, do të jetë kjo panoramë që pat. Nuk ka kompromis me krimin organizuar që është në parlament. Nuk ka kompromis me mafien gjithkund. Nuk ka kompromis me mafien, nuk ka kompromis me korrupsionin. Ne jemi në betejë. Qeveria teknike është zgjidhja që Shqipëria të ecë përpara dhe të bëjë zgjedhje të lira. Pa qeveri teknike, me narko qeveri, Shqipëria nuk ka paqe, nuk ka gjithësi. Faleminderit. Jemi në betejë, qeveria teknike është zgjidhja. Jemi këtu për të vijuar, për të kryer misionin ton. Edi Rama na ka hapur luftë. Ndjekim zotin Gjekmarkaj? Jo, digjilla jo, por s'keni qenë i vëmendshëm. Ne nuk kemi të gatshëm të dorëzojmë liritë që kemi fituar në dhjetorët e vitit 1990. Nuk kemi të gatshëm të dorëzojmë pluralizmin. Ne nuk e pranojmë planin Ogurzi për shpërbërjen e opozitës, që ka filluar me arrestimin e Sali Berishës, me arrestimin djetë Ervin Salianit nga Fatmir Xhafa dhe nga gjykata ti personale, sepse ai i bëri një shërbim publik Shqipërisë duke denoncuar narkotrafikun në Shqipëri. Ne nuk kemi të gatshëm të bëjmë asnjë konvencion për sa i përket standardeve që kemi fituar në 34 vite ndaj shqiptarët. Ditën e hanë, data 7, ora 18 do të jenë në rrugët e Tiranës për të mbrojtur pluralizmin, për të mbrojtur demokracinë, për të mbrojtur opozitën e cila është nën agresion për të zhbërë dhe për të shkatërruar në mënyrë që në Shqipëri të ketë vetëm një person dhe vetëm një qeveri unike. Faleminderit. Sonja Çupi do ketë. Ishte nënkryetari i Partisë Demokratike zoti Gjekmarkaj, ndikim Sonjën Çupi tani. Dhe këtë pamje në fakt e ka detyruar opozitën shqiptare Edi Rama. Edi Rama ka djeg Shqipërinë, Edi Rama ka djeg kushtetutën, Edi Rama ka djeg gjukatën kushtetuse, ka djeg gjukatën apelit, gjukatën e lartë, çdo pushtet ka shitur Shqipërinë, kështu që nuk ka asnjë lloj normaliteti me Edi Ramën kryeministër. Ditën e hënë e gjithë opozita është bashkë në shesh. Ditën e hënë në orën 18 do të jemi gjithë bashkë. Dhe gjithë opozitën, grupin parlamentar, Edi Rama dhe gjithë majoranca do ta ketë përballë që nga sot. Këtë pamje që pat sot do ta shikoni në çdo të hënë dhe çdo të hente. Faleminderit. Sot ne, të gjithë opozita, jemi të vendosur nga i pari deri i fundit, duke lënë gjithçka tutje, po themi ndasi, apo mendime të ndryshme, dhe do duhet të gjithë opozita, çdo qytetar opozitar, çdo qytetar shqiptar, i ftoj që ditën e hënë, sot një javë, në orën 18 në Tiranë, për protestën më mashtore që ka njohur gjatë tyre 34 viteve demokracia. Pika e fundit që derdi gotën e ujit ishte dënimi dhe burgosja e në kryetarit Partisë Demokratike Ervin Saljani. Çfar ka bërë Ervin Saljani? Ervin Saljani është i burgosur i pasë politik. Nuk është arrestuar, nuk është dënuar, nuk vuan dënimin për korrupcion, për tendra, për gjithçka, por vuan dënimin për një vepër penale të një kallëzimi të rrem publik që nuk ekziston. Neni 305 i kodit penal e ka përcaktuar qartë kur është kallëzimi, përpara institucioni të policisë apo të prokurisë apo kudo. Ndërsa këto manipuluan prova dhe ka bërë një proces politik të pastër dhe një hakmarrje primitive, personale, duke filluar nga zoti Rama, zoti Xhaj, Partia Socialiste dhe gjithë majoranca dhe ai sot po vuan burgun e tij. Ndryshimi i opozitës, ndryshimi i zoti Saljani, nga zoti Rama, nga Partia Socialiste, nga gjithë deputetët e opozitës është ky. Ato vendimin e gjykatës kryesuese për zonjën Xhaçka, që ishte 23 janar të vitit 2023, nuk e ekzekutuan. E mbatën në sertar dhe nëpërkëmbën kushtetutën. Dërsa opozita, zoti Saljani, vendosi që pavarësisht vendimi, hapës i politik, kundërliqën me ligjin, vati dhe povuan sot atje dënimin në burgun e Firit. Kjo është diferenca jonë, dhe jo ato propaganda që për zoti Rama, propaganda që për majoranca, ata nuk respektojnë kushtetutën dhe ligjet. Ne respektojnë çdo vendim gjykatës kushtetuese, pavarësisht që pjesë segmente të caktuar të sistemit të drejtësisë janë kamxhik politik në duart të majorancës për të dënuar opozitën. Dhe jam i bindur që qysh nga sot
si që je fati e vizë alianit, do kemë përsëri kolekton, që ne do në qëmë për parë drejtsis, do në fabrikojnë prova për të arrestuar, për të dënuar. Për nuk duhet të tutemi, nuk duhet të kush ka vendosur të ndeshët në regjimin, duhet të bëjmë. Zdut kemi frikë. Kjo do tjetë dita e njësës e protestave dhe pandalimi. Zjarë i opozitar do duhet njësës sot nga grupi parlamentar dhe njëherë, thirit gjithë shqiptarve, thirit gjithë popullet e opozitar me datën 7 tëtor, orët 18, tu një Tiranë, këtë gjithë të japim këtë regjimi sepse po instalohet tirania. Faleminderit. Që pat ne sot simbolikisht dojgjëm karriket, por në fakt Edi Rama ka djegur kushtetutën, ka djegur rendin kushtetus në këtë vënd, ka kapur çdo pushtet dhe janë të paktën tre burgosje politike të eksponentve të opozitës shqiptare që nga lideri Sali Berisha tek eurodeputeti Fredi Beleri dhe tashmë tek deputeti Ervin Saliani që ju e pat vetë, që vetëm sot kaloi në seancë mandati i tij. Pra kanë burgosur dhe kanë çuar në burg një deputet pa ligj, thjesht me vullnetin politik të Edi Ramës. Ne jemi të vendosur që të mbrojmë kushtetutën, ne jemi të vendosur që t'i dalim për zotë shqiptarve, sepse kur këto padrejtësi ju bëhen deputetve, ju bëhet liderit opozitës, shqiptarët sot janë të gjithë të rrezikuar. Shqiptarët sot kanë nevojë për mbrojtjen e opozitës, shqiptarët do të jenë të gjithë në rrugë në Tiranë në 7 tetor, në orën 18:00. Për të reguar që flaka do t'i dalë këti sistemi në rast se nuk respektohen lirit dhe drejtat e njeriut dhe rendi kushtetus në Shqipëri. Faleminderit. Simbolika e sotme e flakës e këtyre karrikeve simbolik është zjarë kundër korupcionit. Për te interpretimeve që do t'i bëjnë analistët e Ramës në për studio se kanë djegur karriket dhe mund në akuzoj ne për vandalë, ata janë vandalet e korupcionit. Quarja në burg e Ervin Salianit, aty në Fier, nuk kanë për ta izoluar. Do tjetë pjesë e ekipit në degën e Partisë Demokratike të Fierit, në qarkun e Fierit, do të vazhdoj fushatën edhe aty, bashkë me ne, por ne nuk do të ndalojmë. Kjo ka filluar me në 30 vjetor të 2023-it, me arrestimin politik të kryetarit Partisë Demokratike, profesor doktor Sali Berishës. Qysha ditë në fakt, ne duhet të akshim dezë zjarë gjithë vëndin, jo vetëm karriket e këtij parlamenti. Dhe vazhduan pasaj me arrestimet të mëtejshme, presione, shantaje me të gjithë deputetet dhe mbushet gota duke arrestuar, duke dënuar dhe duke futur në burg një deputet të Partisë Demokratike, nën kryetarin e grupit parlamentar, pse? Për fjalën e lirë, pse? Se denoncoi publikisht një trafikant droge. Nga denoncimi i Ervin Salianit, trafikanti drogës vajti vetë me këmbë të veta në Romë, në Itali dhe u dorëzua. Nuk ka këtu denoncim publik të pavërtet, po është një denoncim publik i vërtet, pavarësisht kallëzimit rrem që i vë titullin dhe emrin gjyqësori i Ramës. Për këtë dhe për shumë arsye të tjera, gjithë shqiptarët do të jenë në shesh. Data 7 tetor, në orën 18 para kryeministrisë dhe në gjithë Tiranës, do të flasë sovrani, nuk ka folës, nuk ka fjalime, do të flasin qytetarët vetë. Faleminderit. Dënimi i Ervin Salianit me urdhër politik të Edi Ramës tregoi që Edi Rama nuk ka limit. Nuk ka limit dhe nuk ndalon ndaj opozitës. Por ne do të ndalojmë Edi Ramën me çdo kusht. Edi Rama me këtë dënim tregoi se ka kap sistemin e drejtësisë. Ka në dorë gjykatat, prokurorin, policinë, oligarkët dhe grupet kriminale. Por ne do të ndalojmë me çdo kusht të njëri dhe me datën 6-7, ditën e hanë në orën 18, ka ardhur koha që qytetarët ta marrin në dorë fatin e tyre. Ka ardhur koha që gjithë bashkë të bashkuar, të dalim kundër kësaj qeverie dhe të arrëzojmë Edi Ramën i cili vjedh me inceneratorët, vjedh me ilaçet të spitali onkologjik, vjedh me të gjitha format dhe të gjitha mënyrat dhe për më tepër sjell edhe mbetjet toksike në Shqipëri. Prandaj, duke përfunduar, ju bëj thirrje e gjithë qytetarët shqiptar, i madh dhe i vogël, të ngrihen në këmbë me datën 6 ditën e hanë dhe ta zhdukim
me datën 7 ditën e hënë tash dukim të qeveri. Faleminderit. Nga sot, në çdo seancë parlamentare, por edhe në komisionet parlamentare, nuk mund dhe nuk do të ketë më normalitet. Përsa kohë që Edi Rama i ka shpallur luftë Partisë Demokratike, luftë opozitës së vendit, pa dyshim që luftë do të ketë, shpallje do të ketë, qëndres do të ketë, pjesëmarrje mbar qytetare do të ketë në protestën e 7 tetorit në orën 18. Na ka shpallur luftë pasi prej 9 muajsh mban në arrest kryetarin e Partisë Demokratike profesor doktor Sali Berisha. Na ka shpallur luftë me një vendim të një drejtësie të kapur kokë këmb, ku nën kryetari i grupit parlamentar dhe kolegu in Ervin Saljani sot ndodhet prapa hekurave. Ndaj kjo është një mesazh i qartë për çdo qytetar, për çdo banor të Lezhës, për çdo banor të Qarkut Lezhë, për çdo banor të mbar Shqipërisë të na bashkohen në protestën markomtare me 7 tetor ora 16. Të gjithë bashkë në shesh për t'i dhënë goditën e merituar narkoshtetit dhe Edi Ramës. Ju faleminderit. Ka përfunduar zonja Metaliaj e fundit në radhë fjalën e saj nga gjithë deputetët e opozitës të cilët kishin vendosur të mbanin fjalime të shkurtra përpara kamerave dhe edhe të gjithë gazetarëve, ndërkohë që e kam kolegun Osman Stafa në lidhje të drejtë për drejtë. Osman, besoj më dëgjon. Po të dëgjoj, Ina, në fakt të gjitha komunikimet që patën deputetet e Partisë Demokratike ishin një thirrje e vazhdueshme se cilit për tyre për t'ju bashkuar protestës opozitës në 7 tetor në orën 18:00 dhe paralajmëruan se që nga dita e sotme e në vazhdim nuk do të ketë më seanca plenare normale, duke ju përgjigjur kështu asaj që ata pretendojnë si luftë që ju ka hapur atyre Edi Rama me vërgosjen politike, jo vetëm të Ervin Saljanit, po nga ana tjetër edhe të Sali Berishës. Paktën kështu janë shprehur njësër deputetësh, të cilët ne i gjuam në deklaratat e tyre pak më herët. Pra, për të bërë një përmbledhje ditës sotme, ne në fakt e kishim paralajmëruar me burimet tona dhe komunikimet që kemi pasur se parlamenti nuk do të kishte më jetë parlamentare, një vendim ky i marr nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike, të cilët nuk kishin bërë të ditur planin e tyre se çfarë konkretisht do të bënin, por ajo që ishte e sigurt ishte ndërprerja e normalitetit në kuvendin e Shqipërisë. Dhe për këtë arsye, ditën e sotme ata bën një akt i cili nuk është e parë ndonjëherë në kuvendin e Shqipërisë. Kishin parë vetëm në momentet kur përpara disa muajsh një deputet i caktuar ndezi zjarr në kuvendin e Shqipërisë, por nga ana tjetër nuk kishin parë një akt të tillë ku deputetët e grupit parlamentar të Partisë Demokratike të merrte secili karrikën e tyre ta nxirrte jashtë përpara sallës së kuvendit e më pas me duke spërkatur me benzinë, më pas të vinin zjarri në një akt i cili paralajmëron betejë, paralajmëron tensione mes palëve, duke qenë se edhe në momentin kur deputetët e Partisë Demokratike hynë përsëri në sallë, pati përplasje pra verbale me deputetë Partisë Socialiste dhe më pas u desh edhe ndërprerja e kërkuar nga Elisa Spiropali seancës plenare të ditës së sotme. Të paktën kjo ishte ajo se çfarë ndodhi. Pritet edhe kreu i grupit parlamentar të Partisë Socialiste në fakt për një deklaratë edhe ai për ta bërë të qartë qëndrimin e tij dhe të Partisë Socialiste, ndërkohë që nga ana tjetër deputetët e Partisë Demokratike janë ende në oborrin e kuvendit të Shqipërisë, nuk janë larguar, nuk po largohen. Pse nuk janë larguar? Do kuptojmë më qartë qëllimin e tyre, sepse nuk po largohen, por duket sikur janë në pritje të diçkaje. Do kuptojmë se çfarë do ndodhë ndoshta në momenti ku të dalë dhe të ketë deklaratën kreu i grupit parlamentar Partisë Socialiste, por tani jemi në këtë lloj situate. Deputetët, edhe pse mbaruan deklaratat e tyre, sikundër pam gazmen të bardhë në momentin që i u vu flaka karrigeve të deputetëve apo flamunokën pasi u lajmërua se do të përjashtohej, apo dhe deputetët tjerë me radhë, Dashnor Sula, Luan Baçi, Agron Gjekmarkaj, Dhurata Çupi, Linda Metaliaj, pra deputet Ina Zhupa, deputetët cilët hodhën akuzat të rënda ndaj qeverisë duke deklaruar se kështu po instalohet diktatura në Shqipëri dhe për këtë arsye do duhet
i dhënë një përgjigje e fortë dhe sipas tyre përgjigja e fortë do jepet në datën 7 tetor ora 18 pra në Tiranë. Në fakt ne kemi lajmëruar pra një protestë të tillë kur ditën e hënë në gjithë Tiranën do tentohet bllokimi i rrugëve. Bllokimi i rrugëve do shikojmë se si konkretisht do të bëhet kjo lloj proteste, ky lloj angazhimi i tyre, por deputetët janë shprehur se në vijën e parë të kësaj përplasje, kësaj betaje do të jenë ata. Në fakt kemi parë ina edhe një thirrje e cila ndoshta nuk është dëgjuar ndonjëherë, drejtuar komuniteteve fetare, e bëri ditën e djeshme në mbledhjen e Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike Sali Berisha, ku i bëri thirrje të gjithë klerit në Shqipëri, të gjitha feve, të bashkohen kësaj proteste, pasi sipas zotit Berisha protestohet edhe kundër idesë së shtetit sovran Bektashi që ka lajmëruar Edi Rama, pra në të përditshmen amerikane New York Times, ku sipas zotit Berisha në këtë lloj forme vjen në jetë plane jo të mira për Shqipërinë dhe shqiptarët, dhe në këtë lloj forme vjet në rrezik edhe toleranca fetare me cilën Shqipëria mburret. Paktën do shikojmë se çfarë përgjigje do të ken do të ketë edhe kjo deklaratë dhe thirrje e zotit Berisha, ndërkohë nga ana tjetër zoti Berisha u shpreh qartë dhe ditën e djeshme se nga 600.000 votues që ka opozita, ata presin që me mira prej tyre të bëjnë këtë lloj përballje, duke kërkuar të paralizojnë, duke kërkuar të paralizojnë themi qeverisjen dhe jetesën normale. Gjëse sipas tyre tashmë jemi duke u përballur me një narkoshtet i cili nuk nje limite, por kalon nga njëri hap në tjetrin duke burgosur së fundmi edhe deputet Partisë Demokratike, siç është Ervin Saliani, i cili u dënua, siç e shprehen dhe kolegët e tij, sepse ka denoncuar vëllain e ish-ministrit të Brendshëm, një trafikant droge sipas tyre i dënuar me vendim të formës prerë në Itali me 7 vite 4 muaj burg, e për këtë arsye ai u dënua si një hakmarrje drejt për drejtë Fatmir Xhafajt, edhe me porositë Edi Ramës. Në fakt, edhe zoti Saliani kur ka qenë pranë liri përpara 3 ditësh në deklaratat e tij publike, është shprehur vazhdimisht se kjo çfarë ndodhi me të është vetëm një hakmarrje politike e pastër dhe se ai do të përballet në këtë lloj forme, pra duke pranuar edhe vendimin që mori gjykata e apelit, madje duke u shprehur se është një precedent i rrezikshëm ajo çfarë ndodhi me Saliani, sepse një deputet për shkak të deklaratave publike pa bërë asnjë kallëzim në prokurori, ju vesh akuza e kallëzimit të rrem, e për këtë arsye u dënua fillimisht nga gjykata e shkallës parë me 1 vit burg, edhe gjykata e apelit pak ditë më parë e lanë në fuqi atë vendim, i cili cilësohet dhe ka acaruar së tepër me opozitën, duke ndërmarrë dhe duke vepruar në akte të tilla, me akte të tilla që ne kemi parë dhe ditën e sotme, ku karriget e tyre ata i nxorrën dhe u vënë flakët. Osman, dakord, shumë faleminderit, shumë i qartë për këtë raportim. Ndërkohë kam kolegun Ergys Gjençaj në anën tjetër të ekranit. Ergys, jemi së bashku në transmetim të Drejtë për Drejtë. Jemi në pritje të zotit Bledi Çuçi, ndoshta të mbajë edhe një deklaratë për mediat se çfarë do të mund të ndodhë. Zoti Peleshi, ndjes. Jemi në pritje të pritet të kemi një prononcim nga kreu grupit parlamentar socialist në Niko Peleshi për sa i përket gjithçka ndodhi në seancën e pasdites së kësaj të hënë, një seancë e cila sikundër pa të mundësi të shihni live u karakterizua nga tensionet e kaosi brenda sallës së parlamentit, por sigurisht të themi kulmi arriti në oborrin e parlamentit ku deputetët demokrat pasi të rrohoshin karriget e tyre nga salla e parlamentit i nxorën jashtë në oborr dhe i vun flakën në shenja të themi revolte ndaj asaj që ata e konsideruan si hakmarrje politike, si një shtet i cili po shkon drejt diktaturës së kryeministrit të vendosur nga kryeministri Edi Rama, kanë deklaruar deputetët e opozitës Partisë Demokratike. Opozita deklaron dhe akuzon kryeministrin dhe majorancën e tij se kanë ndikim të drejtë për drejtë në sistemin e drejtësisë dhe çka u faktua me vendimin e gjykatës së apelit të së njëjtë së kaluar kur u vendos burgimi me 1 vit burg të deputetit të demokrat Ervin Saliani. Ishte, të themi, nuk ishte informacion për sa i përket kësaj mënyre revolte të deputetëve të Partisë Demokratike. Ishte bërë e qartë nga opozita që do kishim tensioni dhe moslejime të zhvillimit të normal të seancës parlamentare. Pritej, gjithkush priste kaos, tension, akuza, tension brenda sallës së parlamentit, retorika të forta mes deputetëve të opozitës dhe majorancës, por sigurisht pas ka pasur opozita një skenar më vete, të cilje
cilët nuk e cilat nuk pati rrjedhje informacioni dhe u tregua opozita, të themi shumë ortodokse në ruajtjen e këtij sekreti të skenarit të saj përsa i përket marrjes së karrikeve të tyre dhe djegjes së tyre në oborin e parlamentit. Tashmë pritet të shohim se cilat do të jetë lëvizja majorancës socialiste. Gjithmonë në seancat e mëparshme ju kujtoj përsëri ato 5 muaj e pak të tensioneve në parlament nga tetori i vitit kaluar deri në mesin e marsit të këtij viti. Gjithmonë kur kemi pasur tensione në parlament, flakadan, ka pasur një seancë ku dhe është vënë zjarri parlamentit brenda në parlament. Majoranca socialiste ka kërkuar masat ndëshkimore nga Komisioni i Etikës dhe kemi pasur masat ndëshkimore të ashpra përsa i përket të gjitha tyre kaoseve dhe shkaktarve të kaoseve në ato seanca parlamentare. Tashmë me rregulloren e re pritet të shohim se cili do të jetë masat ndëshkimore, cili do të jetë interpretimi i përsa i përket dhënien e masave ndëshkimore, gjithmonë nëse do të ketë kërkesa nga majoranca për të tilla masa, pasi të themi fakti, pra djegje karrikeve nuk ka ndodhur brenda sallës së seancave parlamentare, por vetëm jashtë sallës së seancës. Sigurisht kemi pasur tensione gjatë seancës plenare që në nisje të saj, që kur hyri në sallë zonja Elisa Spiropali, kryetarja e Kuvendit, dhe nisi seancën zyrtarisht kreu grupit parlamentar demokrat Gazmend Bardhi, i shoqëruar nga deputetë të tjerë, Flamur Noka e shumë deputetë të tjerë, akuzuan zonjën Spiropali për sa i përket pikërisht dhe bën përgjegjës atë gjithë majorancën socialiste për sa i përket ngjarjeve të fundit të dënimit të Ervin Saljanit me një vit burg, por edhe sipas tyre të vendimeve politike për dënimin dhe mbajtjen në arrest shtëpie të kryetarit të Partisë Demokratike zotit Sali Berisha. Pati më pas deputetët demokratë siç patëm mundësi ta shihnim edhe live në News 24, pasi vendosën zjarret karrikeve të tyre në oborën e Kuvendit, u kthyen përsëri në sallën e seancave plenare, ku seanca vijonte punën e saj. U pati një konfrontim verbal mes deputetit Flamur Noka Gazmend Bardhit me deputetin socialist Toni Gogu, nga pozicioni ku ishin vendosur sipër në lojën e kuvisallës seancave, nuk arritëm të digjonim replikat mes tyre, por sigurisht nga gestikulacionet e momentit, atyre momenteve konfrontimi verbal, duke që ishte një konfrontim të themi i edhshëm mes ligjvënësve opozitar me deputetin socialist Toni Gogu. Me njerë, pas këti momenti, kërë grupit parlamentar socialist Niko Peleshi kërkoj nga kryetarja e Kuvendit ndërprerjen e seancës dhe marrjen e 10 minutave pushim. Kryetari i Kuvendit deklaroi 10 minuta pushim nga në atë seancë, pra të kësaj seance parlamentare, por që seanca menjëherë pas rinisës së saj u deklarua mbyllja e kësaj seance plenare. E pritet që ky tension, ky kaos të vijoj edhe në seancat e tjera parlamentare, të paktën kështu kanë bërë të qartë e kanë deklaruar publikisht deputetët e Partisë Demokratike në qendrimet e tyre bërë këtu në oborin e parlamentit. Gjysi, shkurtimisht, si nisi e gjithë situata në nisjet e seancës parlamentare? Pra pam deputetët e Partisë Demokratike të opozitës që u drejtuan drejt foltorës, teksa godisni me sendet forta, na thuaj ndonjë detaj tjetër për te asaj që ne pam? Me një herë, sapo Elisa Spiropali, kryetare e Kuvendit, shkeli në sallën e seancave, deputetet demokrat u ngritën në këmbë dhe shkuan drejt foltorës së Kuvendit dhe duke akuzuar atë gjithë majorancën socialiste dhe kryeministrin Rama për sa i përket kalimit të Shqipërisë në një shtet diktatorial sipas tyre. Pati një moment kur deputetet demokrat morën një ndërkarriget e tyre dhe e shkatruan atë me pjesës së cilës godisnin drejt kryetares së Kuvendit. E goditën në kryetaren, pra goditën drejt vendit ku Elisa Spiropali i qëndron ulur, e goditën dhe me mjetet të tjera, me mikrofonat e vendosur në që kishin aty pranë, ndërkohë që më pas, morën dhe rëzuan edhe foltoren e Kuvendit, atje ku të gjithë deputetet dalin për të marrë fjalën. Ishte një moment tensioni dhe kaosi, i cili më pas vijoj pikërish me atë që ne pa marrën e karikeve të nga nga deputetve demokratë dhe të nëzjerën një ashtyre dhe më pas që i vun flatën, por që ishte vërtet një situatë tensionuar e cila nisi
që në sekondën e parë të nisë së zyrtare të kësaj seance parlamentare. Ergys, çfarë vonon zotin Peleshi për të bërë një dalje publike për mediat? Ke informacione në lidhje me këtë gjë? I na patëm një informacion që zoti Peleshi do të ketë një deklaratë publike për mediat në të cilën do të jepte edhe qëndrimin e ti zyrtar në emër të majorancës socialiste. Nuk kemi informacion për orën eksakte se kur zoti Peleshi do të dalë për mediat të japi pikërisht mesazhin e ti në emër të majorancës socialiste. Por ndoshta, them gjithmonë ndoshta, prezenca e deputetëve të Partisë Demokratike që vijojnë, janë njësër deputetët të Partisë Demokratike që vijojnë të qëndrojnë këtu në oborin e parlamentit, ndoshta e step zotin Peleshi të dalë në këtu para medjave në oborin e parlamentit, për të mos krijuar ndoshta një përshkallëzim të situatës, replika mes ti dhe deputetëve, kolegëve opozitar. Pritet të shohim kur do dalë dhe nëse do dalë zoti Peleshi, por si që mi njoftuar zyrtarisht, zoti Peleshi do të ketë një deklarat për mediat. Ergys, faleminderit për këtë raportim. Ndërko, nga kolegu Ergys Gjençaj, shkojmë tek kolegu Osman Stafa edhe njerë. Osman, vjojnë të qëndrojnë deputetet e Partisë Demokratike dhe Opozitës në oborin e parlamentit, me sa shoh janë aty në këto pamje? Po, ina e deputetet e Partisë Demokratike, të grupit parlamentar të Partisë Demokratike janë duke qëndruar në oborrin e Kuvendit të Shqipërisë, nga se çfarë ka mësuar, janë në pritje të daljes Niko Peleshit. Arsyen më pas do e shohim sepse, por janë duke pritur që kryetari i grupit parlamentar të Partisë Socialiste, zoti Niko Peleshi, të dalë për të mbajtur deklaratën e tij, pasi janë lajmëruar mediat se edhe zoti Niko Peleshi do të ketë deklaratën e tij. Deputetët e Partisë Demokratike, më njëherë pas mbarimit të seancës, pasi patën edhe deklaratat e tyre për mediat, janë dalur, nuk janë duke nuk u larguan siç ka ndodhur edhe në situata të tjera ku ka kur ka pasur situata të tilla në kuvendin e Shqipërisë, por janë në pritje dhe janë duke qëndruar përpara kuvendit të Republikës së Shqipërisë për të dalë kreu i grupit parlamentar të Partisë Socialiste. Ndërkohë që mbetet për të parë dhe vazhdimësia e këtij aksioni, paktën sa i takon parlamentit të Republikës së Shqipërisë, duke qenë se vetëm ditën e nesërme paktën janë katër komisione parlamentare të cilat do duhet të zhvillohen dhe do shikojmë se cili do të jetë reagimi i grupit parlamentar të Partisë Demokratike nëse do protestojë edhe atje si kundër kemi parë më herët, apo dhe përpasoj, do duhet që edhe këto mbledhje si kundër ka ndodhur dhe të tjera të kalojnë online, apo jo. Kjo mbetet për të parë, do të mësojmë ditën e nesër, më të për të paktën nga vendimet e grupit parlamentar të Partisë Demokratike, fare qartë kuptohet se tashmë jetë parlamentare normale, duke u nisur edhe nga situata e fundit që tashmë ne kemi raportuar që lidhet me burgosjen e deputetit Partisë Demokratike Ervin Saljani. Mirë Osman, faleminderit për këtë raportim drejt për së drejti. Ndërkohë ne do të bëjmë një shkëputje publicitare tani, do të kthehemi ndoshta pas pak. Jemi në pritje të zotit Peleshit.